Kur kreó il progetto ieri, Visual Studio e creò ogni cornice melore. Capì esatto? E un namespace. A posto, papsira temra, invece per dolen ga programmi. Ndërsa kjo këtu është namespace i programit ton. Pra është kjo e përdorem në njëjtë si kurse projekti. Namespace-at janë thjesht grupet e emnave që përdoren për me i nda emnat e një projekti nga emnat e një projekti tjetër. Që mos me u përzi. Pasaj kemi klasën, class program. Pra është një klas, është programi që ekzekutohet dhe është metoda main e cila është e para që ekzekutohet kur niset programi. Programi që do të shkruajmë do t'i ketë disa hapa, pra së pari do t'a pyes për dorusin për një temperatur të Fahrenheitit, në Fahrenheit, pastaj e merë vlerën nga për dorusi, që ato që e shkruajmë, pastaj kryen veprimet e shndrimit apo të konvertimit të temperaturës në Celsius dhe në fund e qet jashtë apo e afishon temperaturën në Celsius. Këtë program e shkruajmë brenda metodës main, pra këtu e fillojmë kodin. Fillojmë me një ndryshore double temperatura në Fahrenheit. Dhe një ndryshore temperatura Celsius. Këto janë vetëm deklarime të ndryshoreve. Janë ndryshore të tipit double, që do më thonë se kanë mundën me majtë numra me presje decimale. Pastaj console.write line. Mësoj za shkruaje temperaturën në Fahrenheit. Përshifni këtu me të kuqe Visual Studio po na tregon se diçka po mungon dhe kur afroj mausin po na tregon se mungon pikpresja. Në fund të çdo rreshti brenda metodës main duhet me pas pikpresje. Ky urzër, console.writeLines, si është e qetë që tekst në jashtë programit, pra do të shohim kur ta ekzekutojmë. Tash po i shkruajmë disa reshta komend, pra me rehyrjen nga përdoruesi. Shndërroje në double dhe ruaje te ndryshorja temp f. Pra, me console.readline ne e lexojmë hyrjen nga përdorusi. Mirë, po hyrja është tekstuale, pra është si string dhe sfari do të më kthejë në double, pra këtu do të themi në convert pik to double. Këtë të fusim në klapa. Pra, merë hyrjen nga përdorusi, këtheje në double, dhe që të vlerë ruaje në dërshoren temp f. Unë e shkryta me qëllim kështu për me shpjegu ma mirë, ju mundën i drejt me shkry këtë resht të kodit, i cili pra e merë hyrjen, e kthem double dhe e run në ndryshoren temp f. Tash duhet ta shndrojmë në Celsius këta. Temperatura C. Formula për shëndrem është kjo, pra temperaturës në Fahrenheit ja heqim 32 grad. E shumëzojmë me 5 dhe e pjestojmë me 9.
Në disa programe preferohet që mjashtu edhe .0, këtë një double doj, që të dihet sakt se po punoj me dobla që pjestimit bëhet si duhet. Dhe në fund, tregoj përdoruesit. Me console pick write line ne shkruajmë një resht temperatura në Celsius është plus temp c. Dhe në fund mbaje dritaren hapur deri sa përdoruesi të klikoj diku pra ndo një tast console pick read key, sepse nëse nuk e shtojmë këtë resht programi ekzekutohet dhe mbyllet me njerë dhe nuk e shojmë se qka ka ndosë. Dhe me këtë e kemi kry programin. Ne mund të ekzekutojmë thjesht duke kliku këtë butonin start. Shifni këtë yllin këtu, do më thonë programin nuk është rrujt ende. Është praktike e mirë me të rrus këtë ikonën save all. Për mi rrujt të gjitha fajlat e hapur. Po dhe nëse nuk e trusim, këj starti i run, e kompajlon programin dhe e ekzekuton. Pra në kushtin që nuk ka gabime sintaksore, programi kompajlohet apo bëhet build dhe ekzekutohet dhe kjo është programi që përna ekzekutohet tash realisht. Po në thot shkruaj e temperaturën në Fahrenheit. Pra kjo resht i kodit këtu. Po në e qetë këtë pjesë këto, ne përshkujmë për shembull 50, tash po thot temperatura në Celsius është, pra e ka kry logaritjen, temperatura në Celsius është 10, po e shenje e ka në gjitë tekstin 10, sepse ne nuk e kemi shkru një hapsir këto. Ne mund të ndalim programin me stop dhe të ashtojmë hapsirën këto dhe prapë të testojmë. Bashkuaj temperaturën në Fahrenheit për shembull 50, temperatura në Celsius është 10. Kjo që programi po na pret neve derisa të klikojmë ndonjë tast është për shkak të këtij rreshti këtu. Nëse nuk është ky rreshti këtu, programi ekzekutohet dhe mbyllet shpejt dhe ne nuk e shohim se çka po ndodh. Prandaj është ky rreshti këtu.